që tash nuk ka as falitet, as ka pesh, as ka gjë. Tash për tash. A unë në shemëll për veti, kur e shoh atje, pa prek më dorë, heqë e di çka ka. A është e mirë, apo nuk ka mirë, a është e pjekt, a nuk ka pjekt, apo qysh është, unë si ta shoh me sy e marr vesh. Po, tash ku certifikohen, a ka ndo një vend ku certifikohen furtarët, apo ndo një shkollë, sigur se ju që keni qenë në... Unë kom qenë 8 mujtë ditë, kom qenë... Trajnim. Aty në higjenik. Po? Spital higjenik. Kom su për pasërti, për qysh me majtë dë qajnë, para se me qelë furë. Po? 8 mujtë kom qenë. Kurs higjenik ka qenë atë herës. Që atëherë nuk u zëjshë më përnu, pa lebeza sanitare, pa këtove, pa konë që shduhet paqë, buka. Tash se kemi, tash nuk e kemi. Qka me bona na klient, konsumator, me përgadit vetë në shpe? Kësh mundet, po, mje pas s'ka logari. S'ka logari, ja? S'ka logari.